Super skandali, ku është përfshirë një pastruese e thjeshtë me një akt të palishëm, nuk është historia e një gruaje që vjedh klientët e saj. Rozeta Dobi, me këtë akt, hoqi kapakun e pusetës të llumit qeveritar, në kryet të cilit qëndron Edi Rama. Ai është episodi një seriali të pafund vjedhjesh të përditshme nga Edi Rama dhe qeveria e tij, i denoncuar vazhdimisht nga Partia Demokratike, në të cilën zyrtarët e lartë të qeverisë me lejen e babadovletit të Surrelit vjedhin çdo ditë shqiptarët dhe mbushin dyshekët dhe llogaritë e tyre të fshehta bankare. Kur në shtëpinë e Rozeta Dobit gjendeshin 500.000 euro të Alta Klosit dhe zyrtarëve, ministrave dhe deputetëve të tjerë, policia me urdhër të Edi Ramës fshihte emrin e Aldës, të cilin e bëri publik Partia Demokratike. Rozeta Dobi është vetëm incidenti që e hoqi kapakun pusetës së llumit të qeveritarëve dhe zyrtarëve të Edi Ramës, patronazhistëve të tij që vjedhin çdo minutë, çdo orë, çdo ditë dhe muaj të vitit miliarda dhe miliarda euro nga taksat, tatimet, tenderat, prokurimet, doganat dhe pasuritë publike të shqiptarëve. Nga ana tjetër, Alta Klosi nuk është thjesht një zyrtare që ka punuar për Arben Ahmetajin dhe Edi Ramën. Ajo është dora, firma dhe skema ku Arben Ahmetaj dhe Edi Rama kanë vjedhur qindra miliona euro. Përballë kësaj drame kombëtare, Partia Demokratike u bën thirrje shqiptarëve të ngrihemi dhe të largojmë Edi Ramën, të ngrihemi dhe t'i dalim zot Shqipërisë.